do të trasim tani për krejt diçka tjetër. Sot është bërë i njohur lajmi që filmi Zgjoj hyn në listën e ngushtë të nominimeve për Oscars. E këtë lajm e kanë mirëpritur thuajse të gjithë në Kosovë, por edhe në Shqipëri, duke e konsideruar si një arritje të madhe edhe mbase që për herë të parë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, në Shqiptare të vije, një çmim i tillë Oscar. Për të do të flasim tani pak më gjerësisht me protagonisten kryesore të filmit Yll Kagashin, të cilin e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Zonja Kagashi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Ju përshëndesim nga Prishtina, është goxha interesant, goxha emocionuese, me dhe një lajmë të tillë, pra paka shumë themi të gjithë shqiptarët janë në pritje që të vijë Oscari në Kosovë. Ju e keni publikuar këtë, çfarë ndjenja është për juve të jeni në mesin e më të mirëve? Kënaqësi, definitivisht kënaqësi, edhe nderë, edhe presim tash kjo është hapi i parë shumë i madh edhe shumë i rëndësishëm, sepse Zgjoj është në mesin e 15 filmave të përzgjedhur, nga 93 filma sa kanë qenë në konkurrencë. Me gjitha te, për këtyre 15 filmave do zgjedhen vetëm 5 që do të nominohen, kështu që shpresojmë të kemi fatin që edhe ne të jemi në mesin e të nominuarve. Fillimisht të 15-et janë më të mirët, tani për tani, por do të zgjidhen 15 të mirët. Potencialisht sa janë gjasat që filmi Zgjoj të jetë në mesin e tyre? Nga themi kështu, nga feedbacku, nga komentet që keni marë, nga bota filmit jashtë Kosovës, por nga ata cilët janë kritik të mirëfillt të fushës artistike? Por gjasat, përderisa kemi hy në 15-she, gjasat natyrisht janë të mira dhe janë rritë në krasje me qyshi kemi pas, për shembul, kur kanë qenë 93 filma në konkurencë, 93 shtetet të ndryshme të botës. Kështu që kemi shpresë, natyrisht, tash do të vi një fazë tjetër e re e kampanjës, sepse tash lufta bëhet e pamshirshme, edhe konkurenca bëhet jashtëzakonisht e madhe. Po, Kosova ma afër nominimit nuk ka qenë asë njëherë, nga që ne edhe nëse mbesim vetëm me këtë sukses, me hyrjen në listën e ngushtë, prapë se prapë për ne si shtetë, po edhe për ne si artistë, do tjetë sukses historik dhe jashtëzakonshëm, edhe i cili besoj që do t'ja u trasoj rrugën e do t'u bëj më të lehtë filmbërzve të ri prej Kosovës në të ardhmen. Po, natyrisht që shpresojmë edhe dëshirojmë edhe lutemi edhe do të punojmë sa të kemi mundësi që çka do të varet prej nesh, ta bëjmë më të mirën që Zgjoj ta merë nominimin që ne besojmë që e meriton. Të ku, se pritet lajmen, kur e patë pra që jeni në mesin e 15 të mirëve dhe mbase do t'jeni edhe në atë ngjarjen e madhe për të triumfuar? Po lajmin e prita me shumë kënaqësi natyrisht, me pak siklet, kuptohet se sa do që e ke parandjenjën e ke dëshirën, gjithmonë është edhe ajo ndjenja pak e pasigurisë, sepse prapo e them, Kosova ka qenë në konkurencë me 93 shtetet të tjera, me shtetet të cilat kanë Oscar deri tash në histori të kinematografisë të tyre. Kështu që ishte një më dyshje të edhe frika edhe trema që ndërsa nuk do t'jemi në 15-she, sënë të drejtën ishte evidente, po u gëzova jashtëzakonisht shumë, lajmin e mirë ma ka dhënë producenti i filmit, Yll Uka, cilin e falenderoj, edhe një kështisht është meritor shumë i madh i krejt punës që është bënë filmin tonë, bashkë me dy producentët e tjerë, pa dyshim, me Blerta Bashollën, i cila është meritoria kryesore për krejtë të suksese. Komunikuat më pas në ndatë gëzimin së bashku me regjisorën, por edhe me Zonjën Hoti? Me Zonjën Hoti jo, sepse me ndova më të zvonë me shqetsu, ajo është grue zonën, e cila punon në gjatë si ditës edhe zgjohet shumërët, po ajo si të mervesh, ajo është e para vetë që na uronë edhe gëzohet bashkë me neve, po nëse sonte është në gjumë edhe nuk e ka marë ende jarimin e mirë, njësër pa tjetër që do të flasim e temen zipo presim. Nërkohës,
si që tha të ju, pra, suksesi madh ka qenë edhe arritja deri në këtë fazë, pra, për zgjedhjen në mesin e 15 më të mirëve. Ka pas plot reagime në këtë orën e fundit në Kosovë, edhe presidentja Vjosa Osmani i është gëzuar shumë lajmit, thot bravo me ju drejt majave. Çka do thot për juve gjithë këmë bështetit që vije tash nga Kosova? Po, do të thotë knaqësi edhe do të thotë që kështu edhe duhet të jetë. Fatbarësisht për kraljen e presidentës e kemi pas tri fillimit, për çfarë jemi shumë mirënjohës dhe falenderues. Edhe jemi të lumtur që në një film për Kosovës i bërë për një regjisorje grua me tregim që e ka në qendër një grua të suksesshme si Zonja Fahrije Hoti, përkrahet prej grave më të suksesshme shqiptare në të gjitha vendet e botës. Tu fillu prej presidentes, e deputeteve të shumta, figurave politike, apolitike, yjeve botërore si Dua Lipa. Kështu që është knasi, është ndjenje mirë, edhe unë e kam parë edhe ma herët, po tash e do të them ende ma shpesh, kur gratë bëhen bashk edhe përkrahin njëna tjetrën pa gjeluzi, pa smirë, për me dashamirësi e me dëshirë me jarritë qëllimet e përbashkëta, mrekullitë ndodhin edhe bota bëhet më e bukur. Edhe deri në këtë fazë, me çmime që keni fituar në shumë vende, në shumë shtete, pra në shumë gjëra të mëdha artistike, a do thotë kjo që pak a shumë ka ndikuar në imazhin e Kosovës, në ngritjen, si themi kështu, trejtingu të Kosovës, filmi juaj dhe ju personalisht me rolin që e keni luajtur të Zonja Gashi? Zgjoj e ka bërë punën e diplomatit kulturor, sepse shumë revistat njoftuna botnore kanë shkrujt për filmin tonë, kër i kanë bërë kritikat e filmit, shumica e tyre 99% kanë qenë kritika pozitive, fatbarësisht. Mirë po, duke folur për zgjojnë, e kam përmendur edhe luftën e fundit në Kosovë, edhe padrejtësit në një farë mënyre që jam bërë popullit tonë, edhe në të njëjtën kohë njerëzit, publiku i thjesht nga të katër anët e globit, që ka pasur mundësi ta shoh filmin deri tash në shumë festivale të ndryshme ndërkombëtare, ata që nuk kanë ditë shumë për Kosovën, kanë mësu diçka të re përmes filmit tonë. Madje na kanë ndodhur me ndizhu edhe komente të atilla që njerëzit pasi që e kanë shikuar zgjojen, kanë bërë research në Google, kanë shikuar kush është Kosova, çka ka ndodhur në Krush, kush është Fahrije Hoti, çka është Ajvari. Do me thonë, informatat prej filmit kanë mri prej njerëzve më të rëndësishëm në industri deri tek publiku më i thjeshtë. Dhe pa dyshim që kjo na gëzon, se filmi është i jone, zgjoja është i Kosovës, për gratë e Kosovës, me një grupë fort në qendër të ti, Zonja Fahrije Hoti, kështu që punën që e ka bërë zgjoja, besoj që jemi krenar krejt, po edhe në tjetën kohë do t'ja shohim hajrin edhe ma vonë. Dhe si po presë në tash në qastin, kur do t'jitë përfundimisht nëse do t'nominohen apo jo? Përfundimisht, listat e nominimeve do t'jenë vitin tjetër në shkurt, më duket në fund të shkurtit, nuk jam 100% e sigur, por e di dikun pas 20 shkurtit që bëhen nominimet. E presim natyrisht me padurim, neve tash na pret një fazë tjetër me zgjojin, një fazë e marketingut e promovimit edhe më të madhë. Fatbarësisht, jemi shumë të lumtur që si producente ekzekutive, projekti tonë i është bashkangjit Elizabeth Moss, që është një aktore jashtëzakonisht e respektume në industri në Amerikë, dhe e cila besoj që do të ndihmoj në promovimin e filmit tonë. A do të kemi fat me u nominu, aty nuk e dim, natyrisht po shpresojmë që po, por ta shohim. Edhe nëse nuk nominohemi, në gjarja e sëndme, hyrja në këtë 15-ën, është një hapë shumë i madhë për kinematografin tonë. Dhe fundit, Zonja Gashi, për ne që nuk e dim, nuk jemi të fushës filmit, a duhet që të ketë në rol shteti Kosovës, temi, ose institucionet e Kosovës, Ministria Kulturës dhe institucionet tjera që meren me kulturë në Kosovë, në promovimin dhe në lobimin për të fituar me pas çmimin më të madhë të filmit? Qeveria edhe Ministria e Kulturës edhe njerëzit që janë dashamirës e di që në këtë rast ka shumë, se të gjithë po gëzohemi për këto suksese, edhe për neve që janë suksese personale, ma nuk janë personale,
kanë kalu në suksese në qëllime shumë të mëdhaja, në, në një farë qëllimi kombëtar, se mendojmë që me të vërtetë meritojmë si popull shqiptar ta kemi një nominim të paktën e kur s'kemi qenë më afër. Kështu që çfarë unë mendoj, kjo është ndimi im, që duhet bëhet, është pa tjetër që të rritet bugjeti i kulturës, po saqërisht bugjeti i kinematografisë, edhe projektet edhe artistët cilët kanë tregu sukses dheri tash, projektet e tyre edhe në të ardhmen të përkrojen, sepse ata e kanë vullosë edhe vetë vetën. Zonja Gashi, nëse mund të ndërpres, a do të ketë efekt promovimi i këti filmi dhe në basë edhe lobimi që të fitohet çmimi i madhë? Nuk e di, Hollywoodi nuk funksionon me këto promovime që shmenojmë na që si s'ka lidhët me politikë. Hollywoodi ka politikat e veta, i ka politikat e ashtra dhe të pamëshirshme, edhe janë përmi 5-6 mi antarë të akademisë, të cilët votojnë në mënyrë të fshet dhe të cilët nuk e shtesin votën, kështu që nuk e di a do të ndikonte për mirë apo për keq. Me gjitha të ka njerë kompetent, të cilë të punojnë si PR për marketing, edhe që e din industrin, e ndoshta është mirë ata me i kontaktu, edhe ata me i pagu, që me i kry punën e vetë për me promovu filmen. Zonja Gashi, ju falenderojmë shumë që keni pranuar në fakt që të realizojmë këtë intervjis, këtu gatin e mesnat nga Prishtina, falenderit shumë dhe ju urojmë suksese. Faleminderit shumë edhe juve, edhe një postisht urime viti i ri, qoftë më i shëndetshëm se ky që po e lojmë. Ndoshta viti i ri edhe me një çmim, më të madhin në film. Presojmë. Natën e mirë, kalofshit mirë. Natën e mirë. Ndërkohë, pas këtij intervistës që kemi...